Kolegji Turk do të funksionoj edhe për të mësuar fëmijët e ardhur nga Kosova. Kështu ka deklaruar sot në një konferencë për shtyp drejtori i kolegjeve Ibrahim Ajdogan. Rreth 300 fëmijë kosovar që jetojnë në kampet e refugjatëve në Tiranë, tha ai, do të ndjekin kurse të përshpejtuara sipas klasave. Pra çdo të shtunë dhe të diel Kolegji Turk do të jetë plotësisht në dispozicion të fëmijëve kosovar. Librat, ushqimi dhe transporti do të përballohen nga të ardhurat e shkollës dhe vetë mësuesve, të cilët në fundjavë do të punojnë pa pagesë. Sipas drejtorit Ajdogan, pas mbarimit të vitit shkollor, fëmijët kosovar nuk do të mësojnë vetëm në fundjavë, por Kolegji Turk do të vazhdojë çdo ditë të funksionojë për ta.